Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirmadhit. O ti që ke madhështinë e bukurinë. O ti që ke fuqinë dhe absoluten. O ti që ke sundimin e madhështinë. O i madh i gjithë lartësuar. O krijues i rreve shimbajtëse. O ti që e ke dënimin të rëndë. O ti më i shpejti llogaritës. O ti që e ke ndëshkimin të ashpër. Tek ti është shpërblimi më i mirë. Tek ti është baza e librit. Ty nuk të mungon asgjë, e nuk ke nevoj për asgjë. O ti që nuk ka zot jetër përveç teje. Ndihmë, ndihmë, ndihmë. Në shpëton neve prej zjarit, o zot. Al-Gawth, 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 khalisna minan nari, ya Rabb.